Pyetja që do të shtrojmë në këtë video është: si të mposhtim problemin e përtacisë? Problemi më i madh që kemi gjatë adhurimeve tona është përtesa. Njerëzit nuk ngrihen për të falur namazin e sabahut për shkak të përtacisë. Njerëzit nuk vazhdojnë të agjerojnë pas muajit të Ramazanit për shkak të përtacisë dhe për shkak të vështirësisë. Ata mendojnë se është i vështirë dhe çdo gjë në jetë është kështu. Përtesa është problem më i madh që i ndalon njerëzit për të ecur përpara. Me zhvillimin e teknologjisë dhe përparimin e shkencës, përtacia zhvillohet shumë e më shumë tek njerëzit. Kur i ke të gjitha gjërat në smartphone, kur mund të bësh çdo gjë përmes tij, kur mund të bësh çdo gjë online, njerëzit bëhen përtac. Ai dini që kur muezini tërhet ezanin, ne duhet që të përsërisim pas tij fjalët që ai thot. Kur muezini fillon ezanin dhe thot Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, edhe ne përsërisim pas tij të njëjtën fjalë. Por ku ndryshon kjo? Në momentin që muezini thot Hayya lis-salah, që do të thot hajde në namaz, muezini na tërhet të gjithëve ne për të shkuar për namaz. Çfarë duhet të themi ne? Ne nuk mund të përsërisim të njëjtën pasi ai po na tërhet për namaz. Ne themi la haule wa la quwete illa billah. A e dini pse? La haule do të thot unë nuk kam aftësi, unë nuk kam mundësi. Është sikur të thuash pasi muezini thot hajde në namaz, ti i thua nuk kam mundësi për të ardhur në namaz. Wala kue. Dhe unë nuk kam forcë dhe asnjë mundësi për të ardhur në namaz. Illa billah. Vetëm nëse Allahu ta mundson këtë gjë. Dhe ti e përsërit këtë 4 herë gjatë thirrjes e ezanit, për të treguar dobësinë e njeriu për para krijuesit të botrave. Kjo është mënyra se si profeti jona ka mësuar. Thënia e kësaj fjale është gjithashtu dhe një nga ibadetet më të mëdha që ti mund të thuash kur kërkon për ndihmën e Zotit, që të vazhdosh adhurimin ndaj Zotit tënd dhe të mposhtësh përtacinë. Kjo fjalë është një lutje që ti duhet ta thuash kur ndihesh i lodhur, kur ndihesh jo në formë për të kryer adhurime. Profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: "La haule wa la quwete illa billah." Është një prej dyerve të parajsës. Kjo nuk kupton se çdo njeri që e thot këtë, do t'i lehtësohet adhurimi dhe kjo do të rezultojë në kryerjen e më shumë veprave të mira dhe si rezultat fitimin e xhenetit. Në një transmetim tjetër, profeti thot se la haule we la quwete illa billah është poshtë arshit, fronit të Zotit të madhëruar. A e dini se çfarë është mbi arsh? Është një fjalë të cilën Zoti i botrave e vendosi mbi arshin e tij. Ajo është mëshira ime, ja kalon zemrimi tim. Kjo ndodhet mbi arsh, poshtë tij ndodhet la haule we la quwete illa billah. Cila është lidhja midis tyre? Mbi arsh, Zoti na mëson ne se si ai sidhet me krijesat e tij, se si ai sidhet me ne. Ai na mëshiron ne dhe na jep të mira të pafundme. Dhe poshtë arshit ndodhet mënyra se si ne duhet të sidhemi ndaj Zotit të gjithësisë. Dhe ajo tregon se ne nuk mund të veprojmë asgjë pa pasur ndihmën, mëshirën dhe urdhrin e Zotit të botrave. Mposhtja e përtacisë nuk ka të bëjë me aftësitë fizike tonën. Kjo është shumë e qartë. Shikoj një 20 vjeçar, i cili nuk zgjohet për të falur namazin e sabahut, nuk shkon që të falet në xhami, nuk agjeron. Tani shikoj një të moshuar, ai agjeron, ai shkon dhe i fal të 5 namazet në xhami dhe madje qëndron edhe pas namazi për të bërë dhikrin. Cila ishte diferenca ndërmjet tyre? A ndikon fuqia fizike? Jo. Ndryshimi ishte në zemër, në shpirt dhe në mendje. Shikon dy njerëz moshatar, si ka mundësi që njëri bën këto adhurime dhe tjetri jo? Sepse njërit prej tyre, Zoti i ka dhënë fuqi në zemrën e tij për të adhuruar Zotin e gjithësisë. Kuptojeni pra se çelësi është që të lutësh Zotin e lartësuar për të dhënë forcën në shpirtin tënd që të madhërosh Zotin dhe të bësh sa më shumë punë dhe vepra të mira. Ky është çelësi i jetës. Jeta është e gjitha në kontekstin se kush do të vazhdojë të adhurojë Zotin, të bëjë një punë dhe vepra të mira deri në ditën e tij të fundit.